Po, në jetën e Alketit, ose në pytin e Alketit, jetojnë kosisht dy njerëz. Aha. Një ju që të shporë, kënë marëzisht prashgjim nga fisi, nga familia dhe nga gjak ose nga krahina, dhe i dyti që është njëri që këndon dhe këndon muzikë të letë dhe ngjet motorin nga po është njëri rock në tjetër. Mm-hmm. Do me thënë, jetoj rock, po rocku ka të ngjitur polifonin brenda. Folkun, do me thënë. E kuptoj. Pse... Kjo është në kam. Do me... Kjo është kujim që në mbaj për dit. Po, kur shkon në evente të ndryshme, nuk habiten njerëzit që presin Alketin e këngve legjendare, polifonike dhe popullore dhe të tabanit edhe shohi pastaj të djali me flokë gjata, me mjekër, me gjaket lëkure. Ata që më njohin, e din marrëdhënitë se si funksionon, okay. Edhe kurse në për këto punë që ne shkojmë apo darka, apo koncerte, apo qëfarë, të gjithë pyesin po si ka mundësi ti këndon popullore dhe mban flokë gjata, apo bën këto gjëra. Por ka një por mbrapa që unë, në rinin ti me të heshme, ku kam që studenta, po atë kohën e qapë këllëqeve tona, unë kam që një gjallë që këndoja rock, këndoja më gitarë akustike. E kuptoj. Do me të ka ishte muzika e letë dhe muzika që unë e ndjeja vetën mirë. Rrugus me rrugtimin tim që filloj muzika folk, ku këtheva nga Akademia Arteve në Tepelen, filluam të bënim atë folk unë e Tepelenës me grupin tim të parë të dikushëm, me Ali Pashën, me Madhjet tona që duhet të se zbën. Aty ishte një farë shkolle që unë fillova, ta filloj popullorem, ta këndoj popullorem, ta kultivoja popullorem, sepse unë ditë të kompozoj, ditë të shkruaj tekste dhe kjo ishte ajo që unë e vazhdova. E kam qartë. Edhe popullore dhe muzikë në e për këndoj shkruaj.